Prej vitesh, artistës shqiptar të artit pamor janë pjesë e rezidencave artistike në Graz të Austrisë dhe artist austriak vinë në rezidenca në Shqipëri. Ky shkëmbim ju ka dhënë jetë disa projekteve kulturore që kanë kulmuar me ekspozita apo botime, si ai ku emri Lazgush Pradesit që zanafilla një botimi me autor në të dyja vendet. Drejtorisha e kulturës në Graz, Kristian Kada, shpjegon bashkëpunimin. Interest of mine to work with Albania. Kam dashur gjithnjë të punoj me Shqipërinë dhe më pas erdhi viti kulturor Shqipëri-Austri, kur edhe nisëm rezidencat artistike me Galerinë Zeta. Ka qenë frymëzuese për artistët ky shkëmbim dhe ka sjell ekspozita në Shqipëri e Austri. Ekspozita të përbashkëta apo personale kanë sjell përgjatë viteve stile dhe koncepte të ndryshme artistike, ndërsa projektet e artit pamor kanë gjetur udhën drejt letërsisë. Lazgush Poradeci, this was because vitin e shkuar ne kishim një projekt të madh mbi Lazgush Poradecin, shkaku bë Lori Lako, një artiste shqiptare që gjatë rezidencës së saj në Graz ndoqi gjurmët e Poradecit në Austri, vendet ku ai ka qëndruar gjatë studimeve. Pati një simpozim me librarinë shtetërore të Grazit dhe një revistë letrare që u prezantua edhe në Tiranë. Poezitë e Lazgushit në Graz të Austrisë u lexuan nga balkoni i shtëpisë ku ai pati jetuar si student, ndërsa shkëmbimet kulturore vijojnë ekspozita Petalet e panumërueshme me artistë nga të dyja vendet vijon të jetë e hapur në Galerinë Zeta.